Vokshi, mund të shpjegoni nëse kemi kohë derisa. Po, të asgjësoj parlamentin. Dakor. Zë Vokshi, Indrit Maraku pyet, si ka ndodhur në të shkuarën? Ka patur precedent në të shkuarën? Sa i përket të përjashtimit të deputetëve apo jo? Çfarë është nënkuptuar me përjashtim të deputetëve deri në ditën e sotme praktikisht? Jo, jo, nuk ka ndodhur. Është e pa konceptueshme kjo që ka ndodhur. Deputetët neve kemi qenë edhe të premtër. Ashtu nuk kanë na kataluar, pavarësisht se shkresa mbaj datën 2 dhe datën 3. Kto shkresa që na i dhanë sot. Pra, kemi hyrë, kemi shkuar në përzyra, do të bakti ka qenë në kryesinë e punon ditën e premte. Sot në gjithë tani u rrethuan nga gjitha anët, se si një uto ambjeti grupit parlamentar, ose pa precedent kjo që pëndot. Unë i kam dërguar të gjitha këto pami, i kam dërguar të vërdi ekzekutiv, i përrumit bua të partime popullore europiane, dhe janë në të shokuar, e disë të një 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 nuk ndohë një gjë e tjilë, të pekohet të preket deputeti nga Garda e Republikës. Garda e Republikës nuk do vjën këta krimë të rënda, dhe në dormyrë në ashtu duke prejtë, duke shtyrë dhe përsenët, unë e di që Garda ka marrë urdhër, por kush është gardist, që ka një moral dhe që ka integritet, duhet të distancohet nga të urdhëra të palishme. Zëra Vokshi, me qënë se... Vërtet jetojnë me një rrot, po kur urdhëri është i palishëm dhe ato e din që shkelë edhe urdhërin për funksionimin e Gardës të Republikës, shkelë edhe rregulloren e kuvendit, e mirë gardistët, sot janë në një drejtues, dhe nesër do jenë në një drejtues tjetër, po kush ka integritet, kush ka moral, duhet të distancohet nga to akte të pa imagjinueshme, të pa precedenca, dhe në skeli e flagrante e gjyqore.